Ballkani ka zhvilluar seancën në fundit stërvitore në shtëpinë e futbollit për ndeshjen e fazës së grupeve të Conference League, ku do të luajë ndeshjen e radhës ndaj kryesuesve të grupit, tashmë të kualifikuar Viktoria Plzen. Një seancë zyrtare larg syve të publikut, kjo edhe për arsye të këshillave të fundit që trajneri Ilir Daja do t'i jap lojtarëve për ndeshjen e tyre kaq të rëndësishme, e cila mund t'i mbajë shpresat gjallë ende për kualifikim në rast të një rezultati pozitiv. Më herë se seanca stërvitore, trajneri Ilir Daja dhe kapiteni Bajram Jashanica kanë folur për mediat për pritshmëritë e tyre për këtë takim. Çdo lloj kalimi në grupet, qoftë Europa Ligës edhe të Conference Ligës, sigurisht që nuk është e përhershme për ekipet shqiptare, janë historike, qoftë dy herë kalimet e Skënderbeut në Europa Ligë, ashtu dhe të Ballkanit dy herë në Conference League. Ne të gjithë bashkë do tentojmë. Sigurisht dhe dim që është tmerrsisht e vështirë, sepse përveç Viktoria Plzen që është ekipi që kryeson grupin, kemi edhe një transfer shumë të vështirë në Zagreb me Dinamon e Zagrebit. Kështu që edhe këtu ku jemi shumë mirë deri në këtë lloj paraqitje historike që kemi bërë. Bajram Jashanica është gjithashtu një lojtar i cili e njeh ambientin e Shqipërisë, duke qenë se më parë është aktivizuar edhe tek Skënderbeu. Edhe dëshira e kapitenit të klubit nga Suare ka qenë njëjtë me të gjithë, kualifikimi, por pavarësisht kësaj, kjo arritje e Ballkanit është gjithashtu shumë e madhe dhe duhet vlerësuar. Me Skënderbeu kemi bërë një arritje jashtëzakonisht madhe, sigurisht me Ballkanin tani, po që ka qenë e Europa Ligës. Normalisht janë dy gjona të ndryshme, dy serina ndryshme, po e thash edhe më herët, është një eksperiencë jashtëzakonisht e mirë, si me Skënderbeun, ashtu edhe tani edhe me Ballkanin. Edhe në këtë konferencë të fundit, trajneri Ilir Daja ka kërkuar që të jenë sa më shumë tifozë në stadion për të mbështetur ekipin shqiptar, i vetëm tashmë në arenën evropiane që vazhdon të jetë pjesëmarrës në Conference League. Ndërkohë që çmimet e biletave për këtë ndeshje variojnë nga 5 euro më të lirat deri në 100 euro tribuna. Në këtë grup pas 4 ndeshjesh të luajtura, Viktoria Plzen është në krye me 12 pikë, e ndjekur nga Astana dhe Ballkani me 4 e Dinamo Zagrebit me vetëm 3 pikë.